Ieri mi-a urmat Gilde și când ai să-i mare și e un blader tu, de portă corua de liber, se ține lungă roa, vetul stand albastră, pana e de liber, o me duhet se gjithë pana e de liber, sepse po e ofrojmë dhe dhuesit një gjeni të letrave, si që është Gilde. Do të flas ma vërsh që të përfisht? Dhe unë, shumë, shumë, edhe për pajsusit e të të matit të cilë, kanë mështetur të liber, dhe që e kemi të pranishëm dhe sot, dhe zotin, Andrej. Danke, Rita, für das Wort. Ich will nur kurz sagen, dass wir sehr froh sind, dass ein Buch von diesem Rang und Qualität, ein Buch, das ein Teil nicht nur deutsche Literaturgeschichte, sondern ein Teil der Weltliteraturgeschichte erschienen in albanischer Sprache ist. Faleminderit Rita për fjalët e përshëndetjes. Ne jemi po ashtu shumë të lumtur që kemi mbështetur një libër si ky i Günter Grassit, i cili nuk është një ngjarje vetëm për letërsinë gjermane, por është një ngjarje për letërsinë botërore. Dhe ne duam të falenderojmë të gjithë gjermanët që na falën një Günter Grass. Ich muss hier noch Danke sagen, nicht nur, also Danke halt auf Albers Verlag, damit Sie sich das getraut haben, so ein großes Projekt zu unternehmen und der Übersetzerin. Das muss ich selber übersetzen, aber gut okay. Ab. Und falenderoj po ashtu Albasin, i cili mori pjesë një projekt kaq madhor, por para së gjithash përkryesisht. Patjetër, patjetër. Po, Ana. Ana dhe ne, faleminderit shumë pa tjetër, me një përkthim virtuoz, Ana na e ke sjell Günter Grassin, madje lexuesit e parë që kanë ardhur me vrap në standën tonë a doli, apo jo, dhe me një herë ata kanë qenë shumë të lumtur që e kanë pasur në dorë, dhe që unë në fakt do t'ja le Ervisës të të bëj disa pyetje speciale, sepse Ervisa ka punuar dhe është përkujdesur për librin dhe nuk është bashkëpunimi juaj i parë, po Ervisa është përkujdesur derisa libri të dalë nga shtypi. Kështu që pyetjet do të t'i bëj Ervisa. Faleminderit, përshëndetje të gjitha. Atëherë unë do kaloj direkt me pyetjet për Anën. Çfarë do të thotë për ty të përkthesh Günter Grass? Për të qenë sinqert, Günter Grass është përkthimi i jetës time. Të përkthesh një novelist për mua nuk është gjë e re, se Günter Grass vjen, le të themi, pas dy novelistëve të tjerë, të cilët mbajnë tashmë shipën time, Herta Müller, me dy libra të saj, mbështetur po ashtu nga Traduki dhe pjesë tashmë e le të themi pasurisë Albasit, dhe njëkohësisht Hermann Hesses, një tjetër novelist i letërsisë gjermane, që është pjesë e botimeve Lukagjini. Por Günter Grass është, si të thuash, si përmarje, për vetë faktin, sepse Günter Grass vjen për herë të parë në Shqip nga originali, me Daullën prej Lamarine. Dhe gjithashtu për faktin se ky libër shënjoi suksesin e Günter Grassit dhe e bëri emrin e tij të pavdekshëm, siç tha Andrej, jo vetëm në letërsinë gjermane, por në letërsinë botërore. Faleminderit, tani dua të pyes pse për Anën si lexuese Günter Grassi është një shkrimtar i jashtëzakonshëm dhe pse është një shkrimtar i pazakontshëm? Günter Grass është shkrimtar i pazakont, është cilësuar i tillë nga kritika, sepse Günter Grass, botimi Daullës prej Lamarine, shkaktoi në publikun gjerman të asaj kohe në 1959, kur vepra doli për herë të parë, thirrje entuziaste, njëkohësisht edhe revolt të madhe. Dhe duke qenë se ngjalli një reaksion kaq të madh, një libër si Daullja prej Lamarine, bota e letrave u mor shumë me këtë roman dhe pse Günter Grass shkroi shumë vepra
për të mos dhënë kryeveprat të tjera gjatë jetës së tij të gjatë si shkrimtar deri në 1999 kur mori Nobelin po e po, por edhe më vonë derisa vdiq në 2015, por gjithë krijimtarinë e tij le të themi e shenjon Daulli Aprej Llamarine, një libër i jashtëzakonshëm, sepse dhe personazhi i tij Oscar Macerati është një personazh jo i zakonshëm për letërsinë në fakt. Themi Daulli Aprej Llamarine, siç ma ke thënë ti, ishte edhe bekimi dhe mallkimi i Grasit, sepse ishte vepra e tij më e mirë dhe nuk bëri dot një vepër më të mirë se sa kjo, pavarësisht se vazhdoi shkrimtarinë të gjithë jetën së tij. Tani kushdo mund ta shohë sa e vështirë është përkthimi për shkak të vetë janë për një vepër voluminoze. Por Grasi është i vështirë për të përkthyer për të sjellë në shqip dhe nuk besoj në çdo gjë tjetër për shkak të specifikave të tij të stilit, si dhe të gjuhës së ndërlikuar. Si ka qenë për anën të përkthej, Gunter Grasin, dua të tregosh pak për kohën e përkthimit, si dhe për specifikat ose vështirësitë të sjellë në shqip të këtij libri. Institucionet gjermane e njohin si thuash jo vetëm lavdinë e Grasit, por edhe vështirësinë e Grasit dhe për këtë kanë mbështetur pothuajse gjatë gjithë viteve të gjithë përkthyesit e Günter Grasit. Günter Gras në gjallje të vet i ka konsideruar përkthyesit familja e tij. Dhe me marrjen e çmimit Nobel Günter Gras të gjithë përkthyesit i mblidhte dhe organizonte me ta takime për të cilat janë mbajtur edhe protokollet e përkthimit të gjithë përkthyesit e Günter Grasit nga e gjithë bota. Mblidheshin rregullisht dhe diskutonin dhe sqaronin çdo problem që ata hasnin me përkthimin e Grasit. Grasi është një shkollë përkthimi, Grasi është një shkollë leximi, Grasi është po ashtu një shkollë interpretimi një teksti letrar, por është dhe një shkollë edukimi, si thuash, estetik. Sepse në një roman të tij ti përballesh të tillë, ti përballesh me të gjitha ndjesitë estetike, me të bukurën, me të shëmtuarën, me të madhërishmen, ti urren, ti dashuron, ti bërtet, ti qan, ti masturbon, të gjitha ndjesitë e një njeriu mund ti përballesh gjatë leximit të Günter Grasit. Dhe duke qenë se është një vepër e tillë kaq komplekse, si në stil, si në përmbajtje, pikërisht për këtë arsye, Günter Grass deri në vdekjen e tij mblidhte rregullisht, unë se pata këtë fakt që të jem pjesë e këtyre takimeve, kur Grass i mblidhte përkthyesit dhe sqaronin çdo detaj të paqëmtuar nga fjalorët apo nga dijenitë çdo përkthyesi, sepse është një kulturë më vete përkthimi i librit dhe janë mbajtur si thuaç protokolle përkthimi, të cilat u vjen në dispozicion edhe për kthyesat të mëvonshëm të Daullës prej Llamarine. Unë kam pasur fatin e madh që dhe me mbështetjen e Ministrisë së Jashtme Gjermane ta përthej si thuaç në kushte komode Günter Grasin, në kushte izolimi, por përballë me këto protokolle përkthimi, përballë me të gjitha arkivat që Fondacioni Günter Grass ka me fjalorët, me enciklopeditë, me vizatimet të Grassit gjatë shkrimit të këtij libri, në mënyrë që ky libër t'i vi lexuesit pa asnjë firo kuptimore dhe sa më afër originalit. Shpresoj shumë që t'ja kem arritur, po fjala e fundit është e lexuesit. Interesi i lexuesve në fakt tregon dhe etjen që kanë pasur për ta pasur në shqip të kryevepër, si dhe mirëbesimin në punën tuaj, që unë le të themi si lexuesi i parë, gjë që kam qenë redaktore, mund të them që është një përkthim i jashtëzakonshëm dhe ja ke dhënë hapun Grasit në çdo fjalë, kështu që falenderoj për këtë bashkëpunim dhe për bashkëpunimet e tjera që kemi sjell në shqip nga shpërbëtusa Alba, Smerta Miller dhe botimet të tjere, të cilat janë finansuar nga rjetë të dhukje. Nuk e di nëse dëshiron të shtërë të shka tjetë në ndibë në veprën, grasin, punën, në këtimi. Unë dua shumë të inkurajoj të gjithë lexuesit, jam shumë e lumtur në fakt për mikpritjen që lexuesi shqiptar i ka për botimin e Grasit. Isha në fillim çik skeptike, sepse kjo është një vepër shumë dimensionale. Ky është quajtur le të themi romani më i mirë i letërsisë gjermane të pas luftës, por edhe kujtenca e gjithë narracionit gjerman dhe një talenti shumë të madh stilistik të Grasit, dhe dua shumë që lexuesi i kësaj vepre ta marrim me durim, sepse
ta përtym kapitull pas kapitulli, sepse do mrekullohet, do ma gjep, se nuk do shgënjet, dhe të presi pas taj gjithë triologjin e Gdansk, si këtë falë edhe mbështetjes traduket.